Përshëndetje për gjithë të nderuar shikues, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ këtu në News24 me njëherë pas titujve kryesor. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj e pranon se situata jo pozitive e rendit në Elbasan nuk ka marrë ende përgjigje, por shtoi se në hetimin e ngjarjeve kriminale janë përfshirë ekspertët më të mirë. Sipas ministrit, çapja dhe çelajt nuk simbolizojnë gjithë qytetin. Gjykata e apelit pritet të shqyrtojë pas pak ankimimin e ish-ministrit brendshëm Samir Tahiri lidhur me bllokimin e pasaportës dhe kufizimin e lëvizjeve të tij jashtë vendit. Biznesmeni 25 vjeçar Orest Sota mbetet në burg. Gjykata e krimeve të rënda nuk e pranoi kërkesën për rivlerësim të masës së sigurisë, me gjithë garancinë pasurore të ofruar nga avokati. 281 kg kanabis sativa u zbuluan në stanin e një 60 vjeçari në Lazarat. Bashkë me drogën dhe delet, bari u mbante edhe një armë zjarri me 25 fishek. 60 vjeçari Hysen Brahimi u arrestua nga policia. Pas votimit të projektligjit për gjuhët, Partia Aleanca për Shqiptarët pritet të largohet nga koalicioni qeveritar. Ziadin Sela akuzoi qeverinë Zaev se është shndëruar në lavatriçe të politikanëve të inkriminuar dhe të korruptuar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Moskë nuk e lejon opozitarin Aleksej Navalni të kandidojë në zgjedhjet presidenciale të marsit. Pas vendimit, Navalni tha se pjesëmarrja në zgjedhje është vot për korrupsionin në Rusi. Vjojmë më gjërësisht, Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj e pranon se situata jo pozitive e rendit në Elbasan nuk ka marrë ende përgjigje, por shtoi se në hetimin e ngjarjeve kriminale janë përfshirë ekspertët më të mirë. Sipas ministrit, çapjat dhe çelajt nuk simbolizojnë gjithë qytetin. Fiset çapja dhe çelaj do të ndëshkohen në momentin e duhur, kështu ka deklaruar nga qyteti i Elbasanit Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Sipas tij, për ndëshkimin e këtyre dy fiseve që kanë prodhuar ngjarjet kriminale në këtë qytet, po punohet për t'i dokumentuar. Sipas ministrit të Brendshëm, çdo veprim kërkon kohën e vet. Elbasani pati një situatë jo pozitive kriminaliteti gjatë këtij viti që jemi, situatë e cila ende nuk ka marrë përgjigjen dhe zgjidhjen e duhur. Drejtori i përgjithshëm i policisë ka komanduar disa nga ekspertët më të mirë, të cilët po merren me hetimin e grupeve kriminale, me dokumentimin e provave, cili nuk është një proces që mund të bëhet as brenda një dite, as brenda një nate. Qoftë ata që i quajnë jo çapja apo çelajt, ata dhe të tjerë që janë përfshirë në veprimtari kriminale, jeni të sigurt që në momentin më të përshtatshëm do marrin ndëshkimin e merituar. Ministri i Brendshëm zhvilloi dhe një takim me gjithë strukturën e policisë së qarkut të Elbasanit, ku diskutoi për strukturën e re që do të implementohet në këtë drejtori, por edhe për vettingun në polici. Gjykata e apelit pritet të shqyrtojë sot në orën 14 ankimimin e ish-ministrit të Brendshëm Samir Tahiri lidhur me masën për bllokimin e pasaportës dhe kufizime të lëvizjeve jashtë vendit. Pala mbrojtëse konsideron të padrejtë bllokimin e pasaportës pasi nuk ka rrezik që Tahiri të largohet nga Shqipëria. Kjo masë erdhi pas një udhëtimi që ish-ministri i Brendshëm bëri në Gjermani për arsye familjare, udhëtimi i cili zgjati vetëm pak orë. Tahiri është nën hetim prej 2 muajsh nga Prokuroria e Krimeve të Rënda për përfshirje në organizatën e trafikut të drogës që drejtohej nga vëllezërit Habilaj. Pak ditë më parë, Gjykata e Krimeve të Rënda vendosi bllokimin e pasaportës së ish-ministrit Tahiri dhe mos lejimin e tij për të udhëtuar jashtë vendit. Gjykata e apelit për krime të rënda ka shtyrë për në datën 9 janar seancën e apelimit të vendimit për sekuestrimin e pronave të familjes Balili. Shkak për shtyrjen e seancës është bërë kërkesa avokates së familjes Balili për të njohur me dosjen. Avokatja e familjes Balili ka ankimuar në gjykatë vendimin për sekuestrimin e pronave, pasi sipas saj familja nuk ka lidhje me aktivitete kriminale, por çdo pasuri e ka ndërtuar me tregti dhe biznese prej vitesh. Trupa gjykuese ka pranuar kërkesën e palës mbrojtëse dhe vendosi që ankimimi i familjes Balili të shqyrtohet në seancën e 9 janarit. Prokuroria ka vendosur sekuestro për disa prona të familjes Balili, mes të cilave edhe hoteli luksos Santa 40 në Sarand, disa apartamente, troje, dyqane e pasuri të tjera. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në burg biznesmenin 25 vjeçar Orest Sota, të cilit ju gjetën 863.000 euro në makinë dhe 2 patentat e ish-ministrit të Brendshëm Samir Tahiri. Mbrojtja kishte kërkuar i vlerësimin e masës së sigurisë arrest me burg, por kërkesa nuk u pranua nga gjykata.
Në seancë, mbrojtja ofroi garanci pasurore prej 100 milion lekësh për ndryshimin e masës dhe për lirimin e tij, por trupi gjykues nuk ndryshoi qëndrim. Sot u ndalua nga policia në ambientet e kurum, ndërsa prokuroria e krimeve të rënda ka dyshime se 863.000 euro të gjetura në mjetin Range Rover të biznesmenit lidhen me veprimtari kriminale të ish-ministrit të brendshëm Tahiri. Sipas prokurorisë, mbi sotën rëndoi 4 akuza: pastrimi produkteve të veprës kriminale, fshehje të ardhurave, drejtim mjeti në mënyrë të parregullt dhe mosbindje ndaj urdhrit të policisë. 281 kg kanabis sativa u zbuluan në stanin e një 60 vjeçari në Lazarat në vendin e quajtur Kunupic Pesjak. Operacioni fakti i koduar Pesjaku pas kontrollit të imtësishëm të ushtruar në stanin e Hysen Brahimit zbuloi të fshehur 28 thas plastik me 281 kg kanabis. Policia arrestoi 60 vjeçarin Brahimi, ndërsa në stan u sekuestrua edhe një armë zjarri model 56, si dhe një krahër me 25 fishek. 60 vjeçari Brahimi do të përballet me veprën penale prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, si dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit. 2 efektiv të policisë janë lënduar lehtë si pasojë e një aksidenti teksa patrullonin në zonën e isht stacionit të trenit në Tiranë. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e sotëm kur 2 efektivët po patrullonin me motor në rrugë. Mësohet se drejtuesi i motorit ka humbur kontrollin e mjetit në përpjekje për të shmangur përplasjen e një të moshuar i këmbësor, i cili i doli përpara. Fatmirësisht, efektivët nuk kanë mësuar lëndime të rënda, ndërsa i moshuari nuk është ndjerë mirë për shkak të tronditjes që pësoi. Qeveria do të mbulojë shpenzimet për sjellje në atë të trupit të 23 vjeçarit Florence Beqira, i cili humbi jetën në rrethana ende të paqarta në Francë. Familja e Florencit në Shkodër u vizitua sot nga ministri i jashtëm Ditmir Bushati, shoqëruar edhe nga deputeti socialist Luana Rusha. Ministri Bushati i ka shprehur ngushëllime familjes së 23 vjeçarit dhe i siguroi të afërmit se prokuroria franceze ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Prioritare për ne është që hetimet të shkojnë deri në fund dhe të zbardhen rrethanat e ngjarjes, ndaj duhet të presim përfundimin e tyre dhe të respektojmë vdekjen, deklaroi ministri Bushati. I riu nga Shkodra Florence Beqira i humbi jetën në një qendër azilkërkuesish në Marseille të Francës, teksa priste të kthehej dhe pasi u kap pa dokumenta nga policia franceze. Ai qëndronte që prej 27 nëntorit në një qendër për emigrantët, ndërsa ishte përcaktuar që të kthehej në 25 dhjetor në Shqipëri. Por në 14 dhjetor ai u gjet në dhomë pa ndjenja. Pas qëndrimit për disa ditë në spital, në gjendje kome, mjekët vendosën të shkëpusnin aparaturat që e mbanin në jetë. Familjarët pretendojnë se Florencin e kanë mbytur, ndërsa autoritetet në Francë fillimisht e konsideruan si tentativ për vetvrasje dhe po hetojnë për të zbardhur ngjarjen. Shqipëria u ka borxh 7.8 miliard euro vendeve të tjera dhe institucioneve partnere. Shifra e borxhit të jashtëm të vendit u publikua nga Banka e Shqipërisë, edhe pse me tendencë rëndëse borxhi i jashtëm vlerësohet aktualisht 70% e prodhimit të brendshëm bruto. Në tremujorin e tretë të vitit 2017, borxhi i jashtëm arriti rreth 7.8 miliard euro. Banka e Shqipërisë ka bërë një analizë të detajuar mbi borxhin e jashtëm bruto të vendit tonë, ku rezulton se në raport me prodhimin e brendshëm bruto, borxhi i jashtëm ka rënë me 5 pikë përqindje, duke arritur në nivelin 70% të prodhimit të brendshëm bruto. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, qeveria mori borxh të ri rreth 109 milion euro, teksa shleu 46 milion euro në formën e principalit dhe të interesave. Sipas raportit, rezulton se qeveria zë peshën më të madhe në strukturën e borxhit të jashtëm. Në harkun kohor të një viti, borxhi i jashtëm i këtij sektori është zgjeruar me 2% dhe në fund të muajit shtator 2017 shënon 3.4 miliard euro. Pas qeverisë në marrjen e borxhit, renditen u hat ndër kompanitë të investimeve të huaja direkte me 22.3% të totalit dhe vazhdojnë u hat e korporatave depozituese, borxhi i sektorëve të tjerë dhe ai i autoritetit monetar. Raporti ndërmjet borxhit të jashtëm bruto dhe eksportit vjetor të mallrave dhe shërbimeve u vlerësua në nivelin 183.6%, duke u zvogëluar me rreth 36.3 pikë përqindje në bazë vjetore,
por Banka Qendrore vlerëson se ky tregues është përsëri mbi pragun kritik prej 150%. Punojësit e uzinës së naftës në Fier kanë protestuar sërish sot për pagat e prapambetura, mos pagimin e sigurimeve shoqërore dhe rinisjen e punës në uzinë. Ata shprehen të vendosur të vijojnë protestat deri në përmbushjen e kërkesave të tyre. Punojësit e uzinës së naftës në Fier vijojnë protestat për pagat e prapambetura, mos pagimin e sigurimeve shoqërore dhe rinisjen e punës në uzinë. Të mbledhur përpara uzinës së naftës, ata kërkuan ndërhyrjen e institucioneve shtetërore për t'i dhënë zgjidhje problemeve që i shqetësojnë. Nuk po kërkojmë rrogë të 13, nuk po kërkojmë rrogë të 14 apo saltanete të tjera, vetëm bukën e gojës. Fëmijët po na presin, vetë ne jemi të pa ushqyer sepse kemi punuar në helm, kemi vetëm gënjeshtra. Themi sepse shteti ka dorë, të vëri dorë shteti, asnjë tjetër. Si muri Berlinit. Si muri, tu mund të ketë 30 policë, kanë fri nga ne, nga punëtorë që kemi 20 vjetë tonë. Po bëjmë 2 muaj që protestojmë, na ka ndarë jo të majtë jo të djathë, jo sindikatat majta jo të djatha, ne kemi ngellur në mes të rrugës. Rruga jo në vetme është vetëm protesta, asgjë tjetër. Bile do nisemi drejt Tiranës në qoftë se është e mundur. Qa do gëzojnë fëmijët tanë? Janë 1200 familje pa. Çfarë do gëzojnë ato dritat që kam atje? Më interesojnë. Ne duam dhe zbukurimin e qytetit. Por atë parë duam bukën e gojës. Të ushqehemi. Punojësit e uzinës së naftës kanë nisur një valë protestash prej disa ditësh, ndërsa shprehen të vendosur të vijojnë ato deri në përmbushjen e kërkesave të tyre. Vijon aksioni për mbjelljen e pemëve të reja në Tiranë, këtë herë përfitues janë banorët në zonën e Unazës Jugore. Kryebashkiaku Erion Velia i tha se revolucioni gjelbër për Tiranën ka filluar, ndërsa ftoi kompanitë private dhe agjensitë ndryshme t'i bashkojnë projektit. 500 fidan dekorativ u mbollën në Unazën Jugore të Tiranës, të dhuruara nga ndërmarrja e ujësiellës kanalizimeve. Kryetari i Bashkisë Erion Velia i teksa ftoi kompanitë private dhe agjensitë ndryshme t'i bashkojnë projektit për gjelbërimin e Tiranës, tha se mbjellja e pemëve do të ketë impakt në mënyrën e jetesës së qytetarëve, duke sjellë më shumë oksigjen në zonë. Jam shumë i lumtur sot që mbjellim 500 pemë në Unazën Jugore të Tiranës, siç e shikonin ne çdo herë i avancojmë një segmenti në drejtim të rrugës Tiranë-Elbasan. Në pranverë, kur të kanë qelur gjithë të pemë, do kuptohet realisht impakti fantastik edhe mushkëria e oksigjenit që i shtuar gjithë kësaj zone. Sigurisht që nuk ka sens që të përdikosh tjerëve nëse nuk jep vetë shembullin e parë. Edhe më vjen mirë që të gjitha kompanitë, agjencitë dhe ndërmarrjet e bashkisë janë ato të parat që japin shembull, pastaj kërkojnë nga privatët. Bashkia e Tiranës synon që deri në vitin 2030 në kryeqytet të mbjellë 2 milion pemë të reja si pjesë e pyllit orbital. Sigurisht në ambicien tonë për të mbjellë 2 milion pemë, 500 pemë janë si një pikë në oqean. Ashtu si thoshte Nën Tereza, pak të pikë në oqean, oqeani do ishte çik më i vogël. Edhe besoj që po të vazhdojmë me këtë drejtim gjatë gjithë kësaj stine, deri në mars-prill, kur të jetë moti i duhur për të vazhduar me mbjelljet, besoj që do kemi bërë kontributin më të madh të këtij revolucioni të gjelbërt për Tiranë. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos i shprehu presidentit të Shqipërisë Ilir Meta falënderimet e tij për dhënien e shtetësisë shqiptare kryepeshkopit të Tiranës Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë Anastas. Gjatë një bisede telefonike të martën, presidenti i Republikës së Greqisë Prokopis Pavlopoulos theksoi se kjo nismë e presidentit të Shqipërisë përbën një hap të rëndësishëm drejt përmirësimit të mëtejshëm në mënyrë thelbësore të marrëdhënieve mes Greqisë dhe Shqipërisë. Zoti Meta pati dje një komunikim telefonik me të njëjtën temë edhe me ministrin e jashtëm grek Koxias. Edhe ministri Koxias i tha zotit Meta se vendimi i fundit i shërben klimës së bashkëpunimit dhe marrëdhënieve të mira mes dy vendeve tona. Opozita greke vlerëson surprizën e presidentit Ilir Meta për kryepeshkopin Janullatos. Mediat greke kanë pasqyruar gjërësisht lajmin e dhënies së shtetësisë shqiptare kryepeshkopit të Tiranës, duke evidentuar simbolikën e këtij veprimi. Ndërkohë për presidentin grek Prokopis Pavlopoulos, dhënia e shtetësisë shqiptare për fort lumturinë vulos sjelljen e tij shëmbullore në Shqipëri.
Presidenti grek, Prokopis Pavlopoulos, në një bisedë telefonike i ka shprehur kryepeshkopit Anastas urimet më të mira për festën e Krishtlindjes dhe kënaqësinë e tij të sinqertë për dhënien e shtetësisë shqiptare, një veprim që vulos sjelljen e tij disa vjeçare shembullore dhe si një qytetar shembull i Shqipërisë. Lajmi lidhur me vendimin e presidentit Ilir Meta për dhënien e shtetësisë shqiptare kryepeshkopit Anastas është pasqyruar gjerësisht në mediat zyrtare greke. Pjesa më e madhe e tyre, si Kathimerini, Gazeta e redaktorëve dhe Protothema, kanë botuar të plot mesazhin e presidentit Meta në faqen e tij në Facebook. Gazeta Kathimerini në një artikull me titull "Kocias, masa e ndërtimit të besimit, shtetësia shqiptare ndaj kryepeshkopit Anastasios", i është referuar kryesisht mesazhit të përcjell nga ministri i punëve të jashtme greke, duke evidentuar simbolikën e këtij veprimi. Lajmi i dhënies së shtetësisë shqiptare të Janulatos nga presidenti Meta është përcjell edhe në mediat vizive. Më konkretisht, stacioni televiziv Alfa në një reportazh dedikuar lajmit të dhënies së shtetësisë i referohet vendimit të presidentit Meta, duke cituar pjesë të mesazhit të tij në rrjetet sociale, si edhe dy mesazhet e përcjella në Twitter nga kryediplomati grek Kocias dhe deputeti i Partisë Demokracia e Re, Komutsakos. Nga komentet që shoqërojnë këtë reportazh, vlen të theksohet lidhja e këtij vendimi me takimin e para një muaji në Kret midis dy ministrave të jashtëm, me iniciativë të Ministrisë së Punëve të Jashtme greke, duke e parë atë si një mesazh të vullnetit të mirë midis dy qeverive. Për më tepër është vënë në dukje vendimi për fillimin e punimeve në varrezat të rënëve grek në Shqipëri. Kryepeshkopi Anastas shfrytëzoi meshën e djeshme për të falendëruar presidentin Meta që i dha atij shtetësinë shqiptare, të cilën njërsia e tij kishte kërkuar që në fillim të misionit në Shqipëri. Fort lumturia e Anastas tha se ndihet përgjegjës për këtë vend si çdo shqiptar dhe duke folur si i tillë siguroi se rruga e vendit tonë drejt BE-s është një rrugë e sigurt. Për herë të parë si shtetas shqiptar, kryepeshkopi Anastas udhëhoqi mëngjesin e 25 dhjetorit meshën e Krishtlindjes për qindra besimtar ortodoks në katedralen Ringjallja e Krishtit në Tiranë, por edhe për mirat të tjerë që e ndoqën ndërmjet ekranit. Imzot Anastas shfrytëzoi këtë rast për të falendëruar dhe bekuar presidentin Meta, që i plotësoi atij një dëshirë 25 vjeçare që nga koha kur nisi misionin e tij në Shqipëri. Duke e krahasuar dekretin e presidentit me verën që vlen më shumë kur është e vjetër, fort lumturia e tij Anastas tha se është ndjer shqiptar me përgjegjësi për këtë vend, që në çastin e parë që erdhi për të shërbyer si kryepeshkop. Vendimi që mori presidenti gëzon mira ortodoks në mbar vendin, të cilët prisnin prej shumë vitesh të merrnin pikërisht këtë lajm dhe ndjejnë gëzim shumë të madh. Dua të them se disa gjëra, siç është vera, kur kalon koha, përfitojnë vlerë akoma dhe më të madhe. Mënyra me të cilën presidenti e përshkruan në letrën e tij përvojën time prej 25 vitesh i shton rëndësi dhe peshë shumë të madhe këtij vendimi. Bashkë me lutjen që presidenti Meta të kryej detyrën e tij me shumë urtësi, mençuri dhe guxim, kryepeshkopi Anastas, duke folur si shqiptar, shprehu bindjen se ardhmja europiane e vendit tonë është e sigurt. Lutja jonë buron nga zemra, Perëndia t'i fal, mençuri, urtësi, guxim, rezistencë presidentit që ai të vazhdojë veprën e tij me shumë rëndësi, duke e çuar mbar vendin në mirëqenie dhe progres. E ardhmja i takon vendit tonë dhe rruga e vendit tonë drejt Europës është diçka e sigurt. Kryepeshkopi foli për vlerat që ka trashëguar populli ynë dhe ortodoksia shqiptare, duke shtuar se fsheta qëndron tek ruajtja e tyre. E fsheta është që të jemi konsekuent me vlerat që ka mbajtur dhe ka ruajtur populli ynë, në besimin që pati ndaj Zotit, në shpresën dhe dashurinë që ai ka. Vërtet, dashuri dhe bukuri janë bashkë. Në prag të Krishtlindjes, presidenti i Republikës Ilir Meta i dha në shtetësinë shqiptare kryepeshkopit Anastas, një kërkesë 25 vjeçare e tij, e cila ishte refuzuar nga të gjithë presidentët, me argumentin e ndjeshmërisë së kësaj çështjeje për opinionin publik shqiptar. Këtë radhë do të njohim me një lajm të fundit, sikurse ju po e ndiqni nga fleshi ynë informativ të nderuar shikues, Selman Aliajti është dhënë masa e sigurisë. Do të shkojmë drejt për së drejti te krimet e rënda në këto momente. Është avokati mbrojtës, i cili do të ketë një prononcim për media, të ndjekim. Avokat, ju kërkuat të kryet një ekspertizë psikiatriko-ligjore. Përse këmgullën sallën e gjyqit? Po,
Ne sa po dolëm nga seanca gjyqësore e vlerësimit të ligjshëm dhe caktimit të masës së sigurimit ndaj dyshuarit Selman Alia. Ai është një vepër e rëndë shumë penale. Të them vërtetën, edhe duke parë qëndrimin e dyshuarit në sallë gjyqit, të krijon bindjen se medomos avukati duhet kërkojë një akt eksportimi për të përcaktuar shkallën e përgjegjshmërisë së tij në momentin e kryerjes krimit dhe cili ka qenë shkaku që e ka shtyrë drejt kryerjes së një krimi brenda familjes. Dyshoni që ka probleme mendore? Ne mendojmë nga eksperjenca jonë që kemi që do ketë probleme mendore për cilën do jetë një akt eksportimi i ngritur nga organi i prokurisë, pra ne ja kërkuam organit të prokurisë së krimeve të rënda që të bëjnë një akt eksportimi me ekspert ligjor për të përcaktuar shkallën e përgjegjshmërisë së tij në momentin e kryerjes krimit dhe pas duke provuar nëse janë të vërtetë atë çfarë ai ka deklaruar në policinë e shtetit. Klodi, nuk e di nëse më dëgjon, po. Po, Senata, përshëndetje. Atëherë, kam mjaftuar vetëm një fjali që i ndjeri Fejzi Alia i ka thënë të birit ti Selmanit. Gruan tënde do të ndajmë për gjysëm. Kaq kam mjaftuar që Selman Alia i ta godiste 3 herë me qekiq babajin e tij në kokë, më pas ta mbështillte me një tapet që përdorin për të mbuluar automjetin e tyre dhe ta transportonte në drejtim të liçenit të Farkës. Në momentin që djali do ta hidhte trupin e pajet të babait në liçen, aty ka konstatuar se jati ishte gjallë, e ka goditur për të 4ën herë në balë dhe i ka shkaktuar vdekjen, më pas e ka hedhur në liçen. Të gjitha këto fakte dhe rrethana u deklaruan sot në seancë gjyqësore nga prokurori i çështjes Njazi Seferi, i cili rindërtoi të gjithë skemën e krimit të rënd. Një histori për hir të vërtetës tipike shqiptare dhe dramatike deri në kufit të pabesueshmes. Në fakt, babi bir kanë qenë në ambientet e jashtme të banesës së tyre, duke ullur disa materiale nga një dum-dum, disa materiale që kishin marrë tek shtëpia hallës së tyre. Aty ka nisur dhe debati mes tyre, sepse Selman Alia ishte fejuar 2 muaj më parë pa dëshirën e tij nga babai. Duke patur parasysh se jati ishte ndarë 3 herë dhe kishte probleme të personalitetit, i dyshuari Selman Alia i ka refuzuar të martohet edhe pse babai i këmbgulte. Ai ka thënë atij se duhet të shkonte në Gjermani pranë të vëllai dhe pasi të rregullohej nga gjendja ekonomike, mund të martohej me vajzën që i kishte gjetur. Këtu me sa duket ka nisur debati që përfundoi tragjikisht me vdekjen dhe zhdukjen më pas të Fejzi Aliajt. Nga ana tjetër duhet saktësoj se i dyshuari për ngjarjen makabre të ndodhur në Shkozë është larguar në fakt nga liçeni i Farkës, ka ndrruar rroba dhe i ka hedhur në një kosh mbeturinash. Më pas në afërsi të rrugës Elbasanit është ulur në një pikë sufllaqesh ku kanë ngrënë 3 të tilla. Më pas me makinën vllajt demokratit është larguar në drejtim të Kuksit. Më pas është telefonuar në orën 3 të mëngjesit nga të afërmit e tij dhe në momentin teksa po kthehej në drejtim të kryeqytetit për të përballur dhe komunikuar me forcat e policisë që ishin njoftuar për ngjarjen e rëndë, është arrestuar në afërsi të urës së institutit. Janë gjitha këto fakte të paraqitura në fakt nga prokurori, sikurse theksova duke rindërtuar këtë ngjarje mjaft tragjike. Ai më pas ka shoqëruar oficerët e policisë në vendin ku kishte hedhur trupin e pajet babai dhe ka sqaruar se gjithçka ndodhi ishte për faktin se babai e kishte kundërshtuar, e kishte keqtrajtuar atë, e kishte detyruar të martohej me zor, por edhe për faktin që ai do t'i merrte bashkëshorten e tij të ardhshme, pasi sipas të dyshuarit babai kishte ndruar 3 gra dhe me të gjitha ishte sjellë në mënyrë barbare. Të afërmit e tij kanë thënë prokurorisë dhe policisë se i ndjeri Fejzi Alia ishte probleme, pra ishte abuzues seksual, megjithatë kjo mbetet për tu verifikuar. Sa i përket qëndrimit të dyshuarit në sallën e gjyqit ishte një qëndrim disi i çuditshëm, ai kishte probleme me dëgjimin, gjithashtu në disa momente i përgjigjej gjykatës se nuk e kuptonte atë çfarë gjykata i thoshte. Nga ana tjetër, në fund u mjaftua vetëm me një fjali të thoshte që janë dakord me gjithçka, deklaroi avokati. Sikurse dëgjuan avokatin e tij Frandashi, ai këmbguli që të kryhet një ekspertizë mendore për të dyshuarin për faktin se ka dyshime se vuan nga probleme mendore për faktin se kishte një qëndrim sikurse e theksova më lart disi të çuditshëm në sallën e gjyqit. Pasi dëgjoi të gjitha pretendimet e palëve në sallën e gjyqit dhe sigurisht në mungesë të dëshmisë së personit të dyshuar i cili ka pranuar të flasë vetëm në momentin e arrestimit, gjykatja Miljana Muqa vendosi të vlerësojë të ligjshëm arrestimin dhe caktoi masën e sigurisë arrest me burg. E ndërkohë do të jenë ekspertët ata që do të përcaktojnë nëse i dyshuari vuan ose jo nga çrregullime mendore, ndërkohë avokati këmbguli për një hetim të thelluar çështjes, për të parë nëse realisht viktima ishte një abuzues seksual, nëse ishte dhunuar autori dyshuar e ngjarjes sikurse pretendohet nga familjarët e tij dhe çfarë realisht ka ndodhur në debatin e fundit mes babe bir, ku në fakt ngjarja përfundoi tragjike dhe Fejzi Aliaj u godit 4 herë me çekiç artizanal në kokë dhe në ballë,
ku gjeti edhe vdekjen. Gjithçka mbetet për tu parë. Për momentin, i dyshuari Selman Aliaj, vetëm 27 vjeç, do të dërgohet në qelite e paraburgimit në pritje të një vendimi nga gjykata e apelit dhe sigurisht një akti ekspertimi, që nëse rezulton me probleme mendore, atëherë ai do të transferohet në qendrën spitalore universitare ose në spitalin e Zaharis, nëse mund ta quajmë të tillë, sepse ai nuk është as burg, për tu trajtuar për shkak të problemeve nga cilat vuan. Po senat? E qartë, Klodi, faleminderit për gjithë këtë pasqyrim të detajuar që sollen në studio, ndërkohë një pyetje të fundit, pas pak do të mbahet seanca në apel për ish-ministrin Tahiri, është thënë që do të mbahet në orën 14? Po, në fakt pritet nga minuti në minutë të filloj seanca gjyqësore në ngarkim të ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili po hetohet nga Prokuroria për krime të rënda si i dyshuar për përfshirje në grupin kriminal Habilaj. Në fakt, gjykata për krime të rënda ka vendosur t'i bllokojë pasaportën zotit Tahiri dhe në këto kushte t'i heqet të drejtën për të lëvizur jashtë vendit. Zoti Tahiri dhe avokati i mbrojtës Maksim Haxhiaj nuk janë dakord me këtë masë shtrënguese, duke deklaruar së pari Sajmir Tahiri thotë që nuk ka kryer asnjë vepër penale dhe si të tillë nuk ka pse të ketë një masë sigurie ndaj tij, por gjithashtu sipas tij nuk ekziston asnjë rrezik që ai të largohet jashtë vendit, të prish provat apo të ndikojë në hetimin e çështjes ndaj tij. Në këtë kontekst ai kërkon nga gjykata e apelit të rrëzojë vendimin e shkallës së parë dhe të jepet mundësia për të lëvizur jashtë vendit. Ai thekson se më herët ka lëvizur në drejtim të Gjermanisë për arsye personale dhe është kthyer. Dhe zoti Tahiri ka deklaruar në shkallën e parë, në përballjen e parë me drejtsinë shqiptare, se nuk ka ndërmend të largohet, sepse ai më shumë se askush tjetër është i interesuar që të zbardhet e vërteta, pasi pretendon se është përbaltur jo vetëm moralisht, por edhe juridikisht e politikisht. Në këtë kuptim, pritet që apeli të marrë në konsiderat të gjitha pretendime që do të paraqesë mbrojtja, por sigurisht nga ana tjetër është prokuroria ajo që këmbgurt se Sajmir Tahiri duhet të qëndroj, pra kjo mas sigurie duhet të qëndroj dhe Sajmir Tahiri duhet të mos ketë mundësinë për të larguar jashtë vendit, sepse sipas tyre ekziston rreziku që i dyshuari Tahiri të largohet jashtë vendit. Deri në këto momente nuk kemi parë në fakt të paraqitet në ambientet e gjykatës avokati mbrojtës i tij Maksim Haxhiaj as vetë zoti Tahiri, mbase kjo ka ndodhur në kohën kur ne ishim në seancën gjyqësore të Selman Aliajt. Më duhet ta konfirmoj një fakt të tillë dhe të dua bëj të ditur në kohë reale. Megjithatë, ora 14 sapo ka mbritur dhe pritet që apeli, edhe në mungesë të palëve, sigurisht të nisë shqyrtimin, e nëse nuk janë paraqitur palët, ta shtyjë seancën për një datë tjetër, me qëllim që t'u jap atyre mundësinë. Por në fakt, në të gjitha momentet e mëparshme, zoti Tahiri ka qenë korrekt bashkë me avokatin e tij, duke ardhur në kohën e parashikuar në fletëthirrja apo në momentin kur gjykata ka caktuar orarin për të paraqitur me drejtsinë. Mbetet për të parë për t'ju konfirmuar edhe se si do të zhvillohet kjo seancë gjyqësore. Po senat? Klodi, faleminderit për gjitha informacionet që përcolla. Faleminderit juve. Ne të nderuar shikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më gjërë ju mund të klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty lajmet i keni në koralit, shoqëruara nga foto dhe video. Gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare dhe të dëgjoni radion shqiptare, po ashtu duke klikuar në live stream mund të shikoni edhe News 24 live. Faleminderit që na ndoqët.